Pavarësisht përkëcimit të motit gjatë kësaj jave dhe rënjës të temperaturave, hyrje daljet nga vendkalimi kufitari Muriqanit janë shtuar. Një tregues domethënës kjo për sezonin turistik në vendin ton, që duket se ka nisur më herët se vitin e kaluar. Sipas të dhënave të shërbimeve të policisë kufitare në këtë pikë dhe deri në orët e drekës të së dielës, kanë qarkulluar rreth 20.000 shtetas dhe afro 7.000 automjete. Më shumë se gjysma kanë hyrë në vendin ton, një pjesë e konsiderueshme e tyre shtetas të huaj që kanë ardhur për udhëtim turistik. Ndërsa në dalje, dominojnë qytetarët shqiptar që kanë shkuar për fundjavë në Ulqin apo në pikat të tjera turistike në Malin e Zi. Shifra për afro 20.000 shtetas që kanë qarkulluar në 3 ditët e fundit, nëse balafaqohet me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, është dukshëm e malle. Po kështu edhe numri automjeteve të cilët dallohen lehtësisht ata që kanë destinacion turistik në vendin ton. Kjo ka bërë që edhe nga shërbimi, policisë kufitare dhe personeli doganor të merren masa më të plota përgatitore për t'u përgjigjur këtij fluksi. Jo vetëm që janë në gatishmëri të gjitha sportelet dhe hapja tyre varet nga numri automjeteve për të mos pasur rrallë të gjata, por edhe sinjalistika dhe informacioni janë rinovuar në funksion të përmirësimit të shërbimit për vizitorët që hynë në vendin tonë.